Ish lojtarët e Bigut që kanë treguar dhe sukses brënda asaj shtëpie, kanë ditur të ndajnë emocione me publikun, kanë ditur të kenë një strategji të qartë, kanë ditur të luajnë, kanë ditur të krijojnë aleanca, kanë ditur të krijojnë grupe, kanë ditur të nominojnë, kanë qenë lojtarë të zgjuar. Tani pyetja ime është, ka ndonjëri prej ju që kanë ai strategji brënda atij formati për të fituar çmimin e madh?